Profesor Jakupi, unë dua të di për shembull dhe me siguri dua të dinte të lishikuesit. Tham, dhuna nuk është vetëm fizike, është dhe psiqike. Po ku fillon? Kur është një viktim? Shif. Se ne nuk kemi kufi. I kemi thyer moti dhe kemi harruar ku është kufiri. Shif, kufiri duhet të aftësit vet individualit. Çdo personit kjenë kujdes dhe të bëjnë test me personin që vendos lidhje martes. Se shif, këtë qiftet e ri, ata premtojnë lugina dhe male deri sa arrin qëllimin. Pastaj, kur të hin brenda atyre mureve, kur të fillon jetën familjare, atëherë lindin problem. Do të thotë se ti para njerë du të dish me cilën ke punë, shikosh rrethoja, ta testosh. Më shpeshere përdore. Njerëzit ndryshojnë, profesor, e ke parë kur e njofton djalin e shubibir dhe pastaj mas 10 viteve martesë ose ku e di, që me ndet fare dhe ta shiti se ke fajn që e ke zgjidhur për para 10 viteve sa ishte normal atëherë kur e zgjodhe ti. Ashtu, shumë event, pa ti atëherë ke mirë kuptim. Sepse kur e ke njoftu ti djalin, ka qenë pas strese, ka pas një jetë komode, një jetë normale, dhe ti nuk ja jo që me njerë ti thush, aha, ta shifte i, me njerë kemi krizë ekonomike dhe unë shkova. Po aji nëse fillon të paraqes dhunë, do me thonë, daj, ose ajo, ja pa marë presisht, nuk e bëjmë gjinore. Nëse njëri fillon të paraqes dhunë më vonë, cilat janë ato momentet e para? Do me thonë, a është një bërtithmë dhe një kërcnim agresiv dhunë? Është, gjithsesi është. Pra dhe që në fillim potencova se dhuna psikike është më shfaqur se dhuna... Me thënë që po, se ne e komplikojmë më shumë në mendjet tona, mendojmë që është dhuna psiqike, është ai maltretimi i xhelozis, ose ku e di unë ato... Britma, bukur pa... Ama është edhe britma! Është, është. Po, është, do me thënë... Edhe shikimi është dhunë. Bravo. Ja pra... Edhe shikimi është dhunë. Këtë desha të thëmë që kufit i kemi ne shumë të gjerë, të t'i kushtojmë pak kufit dhe të dim... Ku fillon keq trajtimi dhe dhuna më e përhapur në familje është kur ti njëherë e lejon dhe e toleron. E pastaj ashtu zgjerohet kufit, po. Ajo zgjerohet, ti për hir të diçkahit, a që të tash parës, ti për hir të diçkahit e mbulon atë diçkahin, qka do të temë shumë, për hir të fëmijeve gjoja se do ta duroj torturën. E në fund të ditës dëmton dhe fëmijët, si shtamë më herët. Gjo normale, sepse fëmijët shqip, ti fëmijët çdo herë neve na dëgjojnë, na vërejnë veprimet edhe kur jemi të lumtur, edhe kur jemi në ankth, edhe kur jemi në stres, edhe kur kemi kërkesa, krejt ata ndikojnë. Unë të regoj të i, që fëmij ka shumë atë mirë që prindi kur nuk ka përdor dhunë, mirë pa i fëmij është më i mirë, më i dëgjueshëm, më kooperativ, më i lumtur, vetëm me shikim të prindit edhe mjafton. Me harmoni, po. Duktot nuk është gjithje që do e ardhuna, dim pse. Se të nuk si dhe shmer, edhe unë si metod, si mjetë përdori dhunë, një di shuplaka, edhe ti që ka bënë. Ti përsëri dhe, jo, nuk qëtësosh, ti përsëri dhe bëjsh gabim, edhe që ka thuk, në kokën të ndër. Unë një mësëu, di shuplaka, kur gjë, unë dhe vazhdoj avazin tim. Po kjo ka të pëj profesor pastaj dhe me vetë respektin, apo jo? Ka atë bëj, por nuk jo në gjithë mëjtë njëtë. Qëfë të kjefë mi që kanë trauma dhe kërëvim për shumë, se sot nuk është edhe tema, dhuna në shkollë, dhe shtëm të armen. Po, është edhe dhuna si fenomen. Ti për shumë, kje shumë në zonës të vinë shkollë, ose studente, dhe ti du të kjesh parasish, qëfë është taj në zonës e shi, a i së mund të nëzjerje frustrimet e ti, a shtëpi, edhe i që ka banë, vinë ata frustrimi nëzjerë në shkollë. Ja një ras me i freskët, një vajze, vogël, bukuroshe, 10 vjeqare, i maltretov ka fëmejt shoqet të shkollë.